në kam dhimbjen më të madhe. Edhe 2000 lirë kur dolpi burgut e kum gjetni pa mënyrë politikisht shkret këtë vend. Edhe më ka qenë shumë i notit thjesht. Ja, a disa unë ku e kam i notit më të madh. Që kryqëtet kur e shoh Ukrainën, kur e shoh Kievin, kur i shoh të gjitha këto. Po është shteti organizuar. Ata kanë ushtrim me gjitha shtetin organizuar. Na skemi çet. Por si është e mundur që kryqëtetit jam asnjë plumb nuk e ka dhënë kundër Serbisë. Se ka bo asnjë luftë na për lagje, që se ka bo asnjë atentat. Kjo është dhimbja e madhe edhe nuk e kuptoj. Qysh, për shembull, Gjakova, e cila ka qenë po Gjakova ka pas një sitin e vet Guerrilla, vetë qyteti. Qytet, fatkeqësisht. Në Kosovë, edhe këto tham s'di si e kemi ditur lirin. Atentat ka ndodhur në Prishtinë atë. Ku? Cilin? A ka ndodhur, kishte ndodhur atentatin ndaj rektorit Prishtinë. Ajo ka qenë para luftës. Po para luftës, po ajo ishte një farë forme. As nuk e kanë bënë njerëz të Prishtinës. Jo, se kanë bërë ato njerëz të Prishtinës. Vetëm ato e ka bërë LPK-ja. Ajo e kam dhimbje, si është e mundur që jemi të lirë e në kryqytet së bo asë një minut luft. Nëse e konsiderojmë frigen si luft, nëse e konsiderojmë dhimbjen se qëfar përndodhë atje. Por, me thonë dhe i kur nuk e kam thonë, kur s'kam folë për këtë punë, po kryqyteti jam se ka bo asë një... Ka pos individ nga Prishtina që kanë qenë pjesë ushtrisë një mëtave, Përveç Gjakovës, Gjakova... Po nuk ka pas luftë me anën qytetit. Jo, Gjakova i ka nderu qytetit. Gjakova, se edhe Gjakova po mos kishte luftu, do me thonë, këtu nuk di që akshëm thonë për njerëzit ku elitat kryonë dhe ku e kanë narracionin për të frimzuar ose tjerë. Si është e mundun që vendi ku ka universitet s'ka frimzu për me luftu kunder serve. Këto e kam enigmë, kur se kam hapë, e kam dhimbje, por një ditë ndoshta do të shkruj për këto, e sidomos e kam dhimbje kur e shoh Kievin, se me qëfar, po themi, pasioni, se pa fjalla pasion këtu nuk shkon, po duhet të apërdore fjallën pasion, e mbrojnë qytetin dhe kryqytetin e me.